Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kjo gjethe është bekim nga Zoti, shëron pagjumsinë, tensioni dhe diabetin. Edhe pse gjetja e dafinës përdoret më së shumti si shtesë negative, nuk duhet të anashkalojmë faktin që kjo bimë është jashtëzakonisht medicinale. Gjethet e dafinës mund të ndihmojnë me të përzierat, lodhjen dhe rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Një studim tregoi se konsumi i 3 gram gjethe dafine në ditë ulën nivelin e glukozës tek njerëzit me diabet të tipit 2. Përveç kësaj, kjo bimë ngadalëson edhe pllakjen, ka një efekt qetësues dhe është tërësisht efektive në problemet e frymëmarrjes pasi ndihmon në nxjerrjen e mukusit nga mushkrit. Receta për çaj me gjethe dafine. Çaji me gjethe dafine është i shkëlqyer si ilaç kundër kollës sepse ka një efekt qetësues në mukozën e fytyrës dhe trakez. Për të përgatitur ju nevojiten 250 ml ujë dhe 4 deri në 5 gjethe dafinë. Hidheni gjethet e dafinës të thata ose të freskëta në një tenxhere dhe shtoni mbi të 250 ml ujë të ftohtë. Kur uji të fillojë të vlojë, çaji duhet të zihet për 5 minuta. Lëreni çajin të mbuluar edhe 10 minuta para se ju ta pini dhe më pas skullojeni. Gjethet kanë një shije shumë aromatike, të hidhur dhe të fortë, prandaj çajit mundet që t'i shtoni pak lëng limoni ose mjaltë. Gjethet e dafinës kanë vlera të jashtëzakonshme për shëndetin. Përfitimet më mbreslënse shëndetësore të gjeteve të dafinës përfshin aftësinë e tyre për të ngadalësuar gjithashtu procesin e pllakjes, për të mbrojtur trupin nga infeksionet bakteriale, për të menaxhuar diabetin, për të përmirësuar gjithashtu shëndetin e zemrës, reduktuar inflamimin, lehtësuar problemet me frymëmarrjen, si edhe për të parandaluar lloje të caktuara të sëmundjeve. Me gamën e gjerë që ofrojnë këto gjethe të fuqishme, është e udhës që t'i përfshini sa më shumë në dietën tuaj. Përmirësojnë tretjen. Sipas ekspertëve, gjethet e dafinës janë shumë të mira dhe kanë një efekt shumë të fortë mbi sistemin gastrointestinal. Ato gjithashtu stimulojnë urinën dhe njëkohësisht të vjellat, në rast se ndodh të keni konsumuar diçka toksike. Për më tepër, kompanimet organike të cilat gjenden në gjethe janë shumë të efektshme për problemet e ndryshme që ju mund të keni me stomakun. Disa nga proteinat më komplekse në dietën tonë moderne mund të jenë të vështira për t'u tretur, por enzimat unike të gjetura në gjethet e dafinës ndihmojnë për të lehtësuar tretjen dhe gjithashtu marrjen e lëndëve ushqyese. Kujdesi për flokët. Nëse doni që të përmirësoni shëndetin e flokëve tuaj dhe njëkohësisht të eliminoni zbokthin, atëherë aplikoni ujë në të cilin keni zgjerrë disa gjethe dafine më parë. Kimikatet dhe përbërësit në të mund të ndihmojnë në eliminimin e lëkurës së thatë dhe gjithashtu të zbokthit. Mbroni shëndetin e zemrës. Një nga përfitimet më të rëndësishme të gjethéve të dafinës është pikërisht aftësia e tyre për të përballur me sëmundjet e zemrës dhe njëkohësisht për ta mbajtur zemrën më të shëndetshme dhe më të mbrojtur. Përbërësit të cilët gjenden në gjethe ndihmojnë edhe në eliminimin e kolesterolit të keq nga sistemi kardiovaskular, parandalon sëmundjet e këqija. Kombinimi unik i antioksidantëve dhe komponimet organike që gjenden tek dafina ndihmojnë për të mbrojtur trupin nga efektet e radikaleve të lira. Radikalet e lira mund të bëjnë që qelizat e shëndetshme të shndërrohen në qeliza të këqija, të cilat gjethet e dafinës janë veçanërisht të afta për t'i parandaluar. Reduktojnë ankthin dhe stresin. Gjethet e dafinës munden gjithashtu që të ndihmojnë edhe për të ulur nivelet e stresit. Hormonet e stresit janë tepër të rrezikshme për shëndetin,
kështu që gjethet e dafinës mund t'ju ndihmojnë që ju të qetësoheni dhe të jeni të relaksuar edhe në moment ankthi. Menaxhojnë diabetin. Gjethet e dafinës njëkohësisht kanë qenë të lidhura edhe me menaxhimin e sëmundjes së diabetit dhe me përmirësimin e funksionit të insulinës dhe nivelet të rregulluara të sheqerit në gjak. Për pacientët me rrezik të zhvillimit të diabetit ose për ata të cilët janë me diabet, konsumi i rregullt i gjetheve të dafinës gjithashtu mundet që të pengojë komplikacionet që sëmundja shfaq me kalimin e kohës. Gjithmonë duhet të dini se gjethet e dafinës kanë një impakt të fortë edhe në sistemin tuaj tretës si diuretik që ul nivelin e toksinave në trup dhe reagon ndaj helmimeve ushqimore. Përmbajtjet organike nga ana tjetër të gjetheve të dafinës ndihmojnë edhe me tretjen dhe qetësojnë një stomak të trazuar dhe zorrët. Dafina dhe frymëmarrja. Vaji i dafinës mundet gjithashtu që të përdoret për të lyer kraharorin dhe për të ndihmuar me problemet me frymëmarrjen. Nëse nuk keni mundësi që ju të përdorni vaj, mjafton që të zjeni ujë me dafinë dhe të shfrytëzoni avullin i cili do t'ju lehtësojë dhe do të eliminojë bakteret e rrezikshme të cilat gjenden në sistemin e frymëmarrjes. Por kujdes sepse përdorimi i vajit të dafinës i ndalohet grave shtatzëna. Përmirëson shëndetin e flokëve. Nëse do që të përmirësosh shëndetin e flokëve dhe të heqësh zbogthin, atëherë përdor gjethe dafine. Lagji ato në ujë dhe fërko lëkurën e kokës pas larjes. Përbërësit e dafinës gjithashtu do të heqin zbogthin dhe do të zbusin edhe lëkurën e thatë. Dafina ka efekt anti-inflamator. Një nga vlerat më të çmuara të dafinës është se këto gjethe reduktojnë inflamacionin në organizëm. Gjethet kanë në përmbajtjen e tyre një element të njohur si partenoide që redukton irritimin në zona të caktuara të cilat mund të jenë prekur nga artriti. Dafina ndihmon në zemrën. Gjethet e dafinës kanë në përmbajtjen e tyre acid kafeik dhe rutin, dy elemente që i japin në zemrës tuaj forcë. Rutina forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërkohë që acidi largon gjithashtu kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Parandalon sëmundjet e këqija. Kombinimi i fuqishëm i antioksidantëve të cilët gjenden tek dafina mbrojnë sistemin nga radikalet e lira dhe njëkohësisht ato shkaktojnë mutacion të qelizave të shëndetshme në qeliza të këqija. Këto përbërës parandalojnë një mutacion të tillë. Dafina kundër ankthit dhe stresit. Dafina gjithashtu ka një efekt lehtësues dhe qetësues. Trumza, borziloku dhe dafina kanë në përmbajtjen e tyre linalol, një element i cili ul hormonet e stresit në organizëm, ndaj gjethet e dafinës të ndihmojnë të qetësohesh edhe në momentet më stresuese kur ankthi është më i lartë. Dafina kundër diabetit. Gjethet e dafinës kanë lidhje direkte me rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Konsumi i rregullt i gjetheve ul gjithashtu rrezikun e sëmundjes së diabetit. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.